Një studiues e njohur i çështjeve shqiptare thotë se në Shqipëri nuk ka një klasë politike serioze, por në fakt dy grupe që luftojnë njëri tjetrin. Në një intervistë për Zërin Amerikës, profesor Sami Repishti foli edhe mbi marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Kosovës, si dhe mbi çështjen e masakrës së Tivarit, e cila është bërë përsëri objekt diskutimesh në Shqipëri. Zoti Repishti u intervistua në Harsdale të New Yorkut nga kolegu ynë Ilir Ekonomi. Profesor Repishti, i cili jeton në New York, ka shkruar shpesh për çështjet shqiptare. Ai thotë se është i shqetësuar nga imazhi që po projekton sot Shqipëria në botën e jashtme për shkak të mosmarrëveshjeve të brendshme politike. Përshtypja ime është se nuk kemi në vërtet një klasë politike serioze në Shqipëri. Në Shqipëri kemi dy grupe që luftojnë njëra tjetrën, dy grupe që ose janë nuk pranojnë diversitet në brenda, ose që janë të nështruar vullnetit një krytari. Shqipënia ka nevoj për solidaritet, solidaritet me gjithë atyre që e duen Shqipërinë. Gjuma që përtërohet në bisedimit politike është ka që ullit sa të vjeturë. Dhe unë me të ndrejten jam shumë i shqetësuar dhe nga imazhi që po lëshon sot Shqipënia në botën e jashtme. Hyrja e Shqipërisë në NATO, zoti Repishti, nuk e quan sukses të politikës shqiptare. Hyrja e Shqipërisë në NATO nuk është merit e politikës Shqipërisë në vetvete. Aja është një proces i pa nëvalshëm. Shqipëria është pjesë e Evropës. Dashje pa dashje le do hymë në Evropë. Dhe si kur shqiptarët tonë nuk i duhem Evropën, atë do hymë në Evropë, sepse kështë logika fakteve. Dhe shqiptarët kanë hyrë në NATO, sepse ka një pozitë geografike me rëndësi, dhe naturisht ata do të njekin regullat e NATO-s, do të zbatojnë gjitha detyrimet, do të kenë edhe përfitimet e NATO-s. Po me thanë që hyrja Shqipërisë NATO është merita njerit grup politik, ose tjetit grup politik për mendimin të temës e egzageruar. Profesor Repishti mendonë se politika në Shqipëri nuk ka patur një interesim serioz për Kosovën. Shpesh erë në gjare me rëndësi në Kosovë, nuk janë deklaru në Shqipëni, ose në Shqipënia nuk ka marrë një pozitë saktume në tyre, deri sa fuqit të mëdha janë shfaqur. Unë mendoj se kjo është një mungesë e madhe e politikës shqiptare, për i kësashme shqiptare. Shqipëria duhet të lozë një rol pozitiv, rolin i utheqis që të thuash këtu në opinionin publik nërkomtar për qështjen e Kosovës. Në qoftë që qeveria shqiptare ka patur një qëllim me vërtet serios për problemin e Kosovës, ata do të kishin krijuar që në fillim një institut për studime kosovare. Ky institut do të ishte bërë nga shkollar, pavarësisht nga përkatësia politike, nga elementa që e njohin gjendjen e Kosovës, historinë e Kosovës, nga njerëz që kuptojnë pak a shumë zhvillimet ndërkombëtare në Evropë në botë, edhe ata do të kishin qenë edhe si orientim për qeverinë shqiptare. Në Shqipëri përsëri ka dalë në skenë çështja e masakrës së Tivarit, ku mendohet se shumë shqiptarë të Kosovës janë vrarë nga forcat serbe në mbarim të luftës së dytë botërore. I pyetur se pse politika në Shqipëri po reagon me kaq vonesë, zoti Repishti përgjigjet. Po kjo është përsëri kryetas çështje e mungesës kujdesisë serioze nga ana e autoriteteve shqiptare për problemin e Kosovës. Çështja e Tivarit duhet të ishte ndjekur që në vitin 1992, por në politikë shteti shqiptar ka dhe, si më thënë, është edhe një pozitë vështirë, një pozitë që ka përgatitur në duart e veta. Hetime për krimet nuk janë bënë për Shqipërinë. Në Shqipëri është hedhur ideja se presidenti i fundit komunist, Ramiz Alia, duhet të di për çështjen e Tivarit. Zoti Repishti thotë: ka mundësi që Ramiz Alia të di më shumë se dim neve, sepse ka qenë komisari i divizorit në Jugosllavi edhe ka qenë pak a shumë informum. Unë nuk besoj se Ramiz Alia i ka ditur gjitha masakrat që kanë bënë serbet. Tivari është vetëm një, po ke masakrat që janë bënë brenda Kosovës. Ka dyshim që disa prej tyre ai i din. Dhe ka majtër gojën e mbyllur, a duhet të vrasë në gjeshja që ka majtër gojën e mbyllur, po që ai të di të gjitha, nuk besoj. Për Zërin Amerikës, Ilir Ekonomi, New York.